trajneri e ka shumë më të lehtë. Më të lehtë funksionimin edhe gjithçka brenda ekipit. Gjithë shkafit aty. Në bazë cilat parametrave proft, a mund ti... E ke po për zgjedhjen për shembull. Po, ti theksojmë disa se ti... Kur e ke zgjedh kapitenin. Shqoni, liderin e ekip shumë lehtë shquhet, del në sipërfaqe është... Vret shpejt, a? Po shumë vret, ajo është shumë konstruktiv, ndikon në homogenizimin e grupit, është lojtar me përvojë që vjen, që gëzon respekt, që brenda grupit kontrollohet. Vunë, tha Wanku, nuk e hap gojen, po vunë edhe sa në kohët, është të prove. Po, shumë. Sigurisht, ajo është njëna prej... A i ma shumë vunë, se sa që... Shënë në shtetet skandinave, e ka një mënyrë të... E keme një kapiten këtu që... Udheqës, po ka qenë super kapiten, ka qenë disa shumë karriera të Behara ka qenë kapiten. Është interesant, pas çdo goli, pavarësisht, a pranon gol, apo s'pranon gol, disa ekipe, jo të gjitha, disa ekipe kanë obligimin me u tubu rreth kapitenit, rreth grupit edhe si me vazhdu pas golit, sepse goli është tronditje, është knockdown. Edhe kur shënon, edhe kur pranon. Kur pranon, çka duhet me ndërmarrë? Si me majt ekipin në karakter. Një, edhe kur shënon, si me vazhdu, sepse shpesh ndodh. Shënon edhe brenda kohës së shkurt, pranon. Kurse kapiteni ka obligim së bashku me lojtar me qenë në gjithmonë aktiv, prezent në ngjarje, në situatë. Dhe kapitenin duhet me respektu lojtar, bashkë lojtar. Kjo është më e para që duhet me pas parasysh një trener, për zakonisht e na lojtar më të vjetër që janë në klub, janë lojtar të cilët respektohen, lojtar të cilët kanë ndikim në grup. Mandej kapiteni mirë është me përzgjedh të gjithë së bashku, trajneri së bashku me lojtar. Edhe kur merren vesh kush është i pari, i dyti, sepse edhe kapiteni mundu me pas karton të kuq, apo 4 të verdh, nuk duhet me gjithë edhe zavendësusin. Kapiteni e zavendëson trenerin, e tha shumë mirë. Ismeti, edhe jo është, kjo është e sakt. Në ai që zavendëson trenerin në fushë mrenda, që ndihmon në komunikim, kjo është disa prej cilësive të personalitetit. Do më thërë, kemi të bajmë veç të cilësit personalitetit. Nësë është personalitet për lider që din me majtë grupin, ai është ka gjasa me qenë në ekipin kapiten i sukseshëm, se edhe kapiteni sukseshëm du t'jetë sukseshëm. Du t'me pas sukseshëm në fush, në udhëheqje, në menaxhim grupit. Si Gjaka që të regoj dhe këtë botëror, pas e luajtë të ndeshën e pak më dobët, që tha lojtarëve të vetë që nëse vazhdojmë këshu, do të shkojmë të shtëpia me 3 ndeshje. Gjaka në ekipet kombëtare, reprezentacion